net elektris on. Përshëndetje. Jam asistenti i ri i kësaj mjekës më të mirë që jeni ju këtu. Salvonore asistenti morë sot. Salvonore. Oh, sa më pëlqeu e erbëria të dëndës më të mija, bro. Shkëlqeu. Jepe, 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 busën, jepe. Haide, doctor Reș, haide! Milita! Ia mai asistent, fie ce fără telefon. Asistenti, po, e para fare, ke ardhme shumë bones, gjë që nuk të falet, sepse ti po vjen një klinikë shumë prestigjioze, edhe një mjeke si unë, lutem shumë dil për jashtë, vish uniforme dhe hajde të bëjmë bisedën ashtu siç duhet bërë. Dal jashtë? Me një herë. Hajde, asistent, hajde. Po hajde, më mosë, po pret pacienti, më sill një set ekzaminimi aty tek sitari i parë. Po jam more djalë, ky është seti i ekzaminimit. Më jep sonden. Sonden, kjo është pasqyra. Më falë morë qumë, po si ke mbaruar këti provimet? E shik? Po, po. E morë e vishkë? Po, po. Shikom tu tani? Po. Edhe kjo e fundit fare, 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 fare. Po. Shife, shife këtu, shife, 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 shife. Po, po, besho. Mirë e... Po, po. Unë e shofë që ti nuk merë vesh nga veglat fare. Do të mësoj veglat i përdorësh, por unë e kam shumë qefë dhe valzimi. Të pak të ndi të bësh, po, hapa tango e di. Janë mirë valzimi, po. Ta provoj mirë? Hajde. Hajde. Hajde ta provoj mirë. Jepe se rënë, jepe. Ke për të mësuar shumë mërë dhe alajde të këzyra. Thank you.
duke emëruar të burgu të grave në Tiran, Veseli. Poj, pse jo, drejtori burgu të grave. Do shtë do kisha ndaj fansat e ku i dje. Kjo disa fansat, se kështu se më thetë, kanë ardhë një dy letra dashurie nga... Jo, sot i takon se si polic, guxoja s mikrofonin me marë, se më thasë të dle. Albria Dërgjona i turoj ti është fituese festivalit Kënga Magjike këtë vit. Kënga i jotë është deputuese në këtë festival. E pam djetë e ke dela shqiptare një klan ishte vërtet shumë e bukur dhe plot. Me i mesaj shumë të mirë social. Turojmë ta fitosh. Faleminderit. I duhet karierës të ndë një fitore. Tani në... Një fresh up. Një fresh up, po jo, dhe në gjithë të kulm shkëllqime është këtu të këtë dhe nësë. Pastaj të Kënga Magjike jema aktuale se kur dhe më në form se kur. Shumë faleminderit. Albi, komentet dhe notën. Albria është monument skenik që mund të ruhet vetëm nga uniformat blu, por pati ca incidentet vogla, mund t'jen dhe justifikueshme, prisja pak më shumë nga loja e Veselit, por një kuptoj të rrethanat pak periferike këtu etje, por s'po ja marrë akoma maksimumin një të dyve, se premtoni shumë dhe keni vlera potenciale. Këtë jam më falet sepse kam qenë siguri shumë e impenjume me këngën për të realizu edhe pjesëmarja bënë dhe të kështu që Albi e di shumë mirë. Une e dashurova këtë numër, respekt për gjithë gratë ku do në botë, ato që sidomos që ato që në ndjeki. Me këtë numër, bingo! Balbona! Jam dakord në Albin që kishtë disa defekte. Jam dakord në Albin që kishtë disa defekte të vogla, por Arbëria si një artiste që e njefë skenën shumë mirë, i ka lajë ato me shumë sportivitet, dhe ishte në rol. Po, e s'ka më fa. Mendoj që s'do prisa Arbëria. Po, Veseli sot ishe më mirë se Arbëria. Veseli, Arbëria është si monument kulture, Veseli është si monument kulture që ruhet nga klani për ditë hënë. Monument kulture që ruhet nga klani për ditë hënë. E kuptova. Ditë e tjera e kanë vajzat. E kuptova. Kam mbyllur Robert Alijen me çelës në zyrën time dhe të verës. E kam lënë atje të mbyllur, të kyçur atje. E kam dënuar dhe vetëm ky gardiani këtu, po deshi le t'i hapi se do ri atje gjithë natën të flej atje në Karigë. Ecim, po. Pikët Roberto. Më dëgjon? Shumë mirë, të fuqishëm. Shiko, Alketa, në këtë moment, unë nuk do flasë fare për që ndodhi, se si u gjukua dhe nuk dua fare të... Jo, më duhe vetëm pikët. Tu më ngacmon diçka, më ngacmon loja e Arbërie së shumë provokuse, edhe reagimi i Veselit që është pak më i ngurtë, ndoshta dhe roli policit e bën këtë gjë, por dihet që Veseli nuk është shumë aktiv në skenë. Pra, unë dua këtu, çfarë dua të them? Dua të them që një femër duhet të sharmohet, ndërkohë që femra është dhe provokuese, apo më tepër një mashkull që e pëlqen një femër, duhet të kuptojë se çfarë është një femër, të futet në rrobat e asaj femre. Pikët, Roberti, pikët! Ta përjetoj femrën vetë, unë nuk e di se që ndodhë aty, sepse janë përpara... Do desha thëra shumë gjëra, me gjitha të besoj që nuk ka ko, 6 pikë po japë. Ska lidhje me atë që ka numri, ose më sakt që përcollëm ne është fajim, sigurisht e i Veselit, por ideja gjithë kësajt unë isha kapoja atyre vajzave, që polici që loj nga to policët e urt edhe unë isha në gati ta shkëllmoj. Jo, kërse unë i kërështë ideja, kërkoj njësë që ose... Jo, do t'ja presë fjallet tani për akmarje. Duhet t'a kërshon një femër në të gjitha dimensionet e vetë. Ka dhe nga ta meshkuj që së më rezistojnë, do të dhe i shkel me kam. Kështu që ishte Veseli sonde nga ta. Neze, kjo nuk është fare qëllimi i jesakit dërhyrës time. Është jashtë të fokusin tim kjo gjë. Ajo që është në fokusin tim, është që ishte një shansë ku jepet një shëmbull, që si një mashkull i afrot një femre, përfiton në aspektin pozitiv nga kjo femrë dhe e vlerëson. Ishte në rol, Robert, në rol. Pikët, pikët. A ishte qëllimi i rolit. Êshtë fajon që s'ta përcolën. Nantë, Arbërie, pikët. Nantë, Arbërie. Palindej, zemër. Albi? Tet pikë. Albëria, nuk ja dolem që tullim të këfronim bretit, 7.6, po është okej, i vlerësimin mirë. Palindej. Shihemi pas pak minutash.